Sabi bekte shikohet të fundit publikoj albumin e ti live me këngë Dasmash, ku a i beson që kjo është mënyra më e mirë për të promovuar punën e ti dhe për të treguar talentin që ka a i. Po, albumi është pjesë karierës time, dhe më thonë të ardhmen, me dorës më punë e mbromje, punë për një të ardhme më të mirë për mu, normalisht, është diçka që është pasqyre punës që e bojmë. Si këngëtar, si më përdorës më. E sigurisht albumi kërkon kohë, punë, përkushtim dhe bashkëpunëtor të besueshëm. Bashkëpunëtor dhe mi, ta grupit më që bëjë muzikë me ta, që sa vide, është Studio Fisi, që e këmë bo albumin të ajë. Kanë qenë dy kongë që e këmë bo të Granit Mjeku, ta është bashkëpunë edhe me ta. Klarinetist është Astrit Osmani, violinist është Qendrim Reqica, është edhe i trejtujt. Më thonë, produksioni Libonia, me pronar Shaban dhe Gjefin, falenderoj shumë edhe ata. Për përkraje, këta e më bashkëpunëtorë dhe mi, tashtë për albumin që e kemi bullaj. Për albumin, këngët që përmbajnë albumi dhe për bashkëpunëtorët, më mirë nga tregon a i vetë. Më thonë që sa vitë të bëjmë muzikë shtut me dardhësma, kanë qenë bashkëpunëtorët ndryshumë, kanë qenë më thonë tjerë, po tash, dhe më thonë viteve të funit, që nja 2 vjetë jam me këtë Granit Mjekun, e kam një grupë, një orkestrë, që bashkëpunoj vetëm me ta. Kemi bua ashtu një farë lidhjet, pak ma veçantë punë e dorës, ma me konë pak ma të angazhu ma letë me bashkëpunu. Për pora konë bashkëpunu dhe me tjerë, po ma e mirë është me konë vetëm me një grupë. E filloj me Dasma, mbrëmje të ndryshme rinore, ahengje familjare, të gjithë punën që a i realizon edhe sot. Por Savi për emisionin me i kitajer të regon më gjërësish fillimet apo hapat e partë të karierës të ti, si dhe albumin e parë me këngë Dasmash. Evo, në gjë, karierën kom fillu në ashtë që 10 vite. Po me Dasma, normal është pak ma vonë, ma onë që 6 vite bashkëpunojmë shtut me grupë, edhe jem angazhu ma shumë me Dasma, me mbrëmje. Normal me këndukëm ditë edhe ma herët, që shkur kanë qenë edhe i vogël, po. Ma janë nga shumë kanë qenë tash të manë, që 6 vite. Ne dorës ma kemë fillu normal, fillim me mramja aty, po tash shumë mirë, shërë. I falim dhe rumë asë zohtit ma sëpare. Albumim ka marë kolla një 4 muj, po. Deri që a kemi përfundu, kanë qenë edhe gjirimet e viti 3, kemi kanë të nga shumë. Po në tjera, nuk kemë mujtë me kanë shumë zonën mas albumit. Më thonë, kjo është ajo që jemi mundu me nxjerë që është mas mire, këngët janë ndëgjumë edhe në përkëngëtarë tjerë, është album live. Jemi mundu me bu që është mas mire. Sezoni Dasma po afron dhe sigurisht gjithë mendojnë se kush do të jetë këngëtari që do të performojnë në Dasma në tyre. E shumë kanë zgjedhur Sabin të jetë i pranishëm nga ahengun e tyre familjarë. Por si ndjehet Sabi për këtë pjesë dhe sa shumë ka filluar të aranzhoj Dasmat dhe mbrëmjet për këtë sezon, tregon Sabi. Po, viti 2015 ka qenë pak ma i angazhum ashtu. Edhe e kum po pak edhe në vetën ku jam, normal, jam mundu me kanë shumë i dhonën masoj punën, se du të mundoj knaqën edhe e dhonën si këngëtar, në dhonën me ato familjet që kanë Dasmat, normalisht edhe ata kanë të dëshirë me kanë dhonën. Qështë duhet, viti 2015 ka qenë maj sukses shumë për mu. Normal tash viti 2016 puna dhe albumit. E kum paso një album ma herët, po ka qenë pak ma joj shikum, do më thonë kështu. Ky është albumit tash që e kam, normal po më duket që është pak maj sukses. Normal kam rëmje gjatë viti, do më thonë, prej shtatori, derin, me thonë, derin qërëshor, kam rëmje, jam i prani shumë. Kam rëmje, do më thonë, ndryshme. Nështë ta ka dhe Dorsma, ka dhe Fejesa, dhe në që organizimi kështu të familjare, a henzët ndryshme, edhe në përmbramje, në përprishtinë, në përqytetën të unë, normalë dhe vendeve tjera të ndryshme. Në Dorsma ma sezona është ajo që jem pak ma të angazhum. Sabi e ka filluar me album, por cilat janë planet e ti për të ardhën? Kur do mund të shohim matë me videoklip apo ndo një bashkëpunim, tregon vetë ai për emisionin Make It Higher. Do të ketë ndoshta në një klip, me një këngë time, po nuk e di saksisht kur mundem me... S'po mundem me thonë, po e lojmë pak si surprizë, ashtu. A do jetë balad apo diçka ritmike? Besoj balad do t'jetë.